Aty për një periudhë kohë të kanë thënë dhe gangsteri Elbasanit apo. Ao. E kupton ti? Më mirë na ti, ti tani mund të sanami. A si? Më mirë syri se sanami. Sot një fjalë urt popullore. Do të thënë ti nuk të pëlqen që të rasin kështu? Gangsteri Elbasanit? Gangsteria sigur ma vret pak veshin, po Elbasanlia më thrit nga mëngjesin darg dhe i përshëndet gjithë Elbasanlit e mi. Ju dua shumë zemrat e mia. Do të gjetë ti, zëma se kemë pasur pa. Si pra. Elbasanli pra. Po, okay. Po, po, të ndalemi pak tek ana profesionale. Klev, doja të flisa pak për fotografin. Si e ke nisë ti, vërstësit që janë në tregun shqiptar, të pëlqen që profesionin tënd ta ushtrosh në Amerikë, jashtë Shqipërisë apo këtu në Shqipëri? Absolutisht që ka qenë vështirë, si gjithë secili, domethënë ka të fshisit e veta në fillimet e tija, ashtu i kam pas dhunë të mia, pasi okay. Kam qenë një djalë që kam qenë domethënë në Kruj dhe kam pas shkollën e mesme dhe në Tiranë ku kisha punën, kisha ato takimet e mia, kisha ato gjëra që më thënë që duhet të krijoja gjithë rrethin tim, duhet të krijoja kontaktet e mia dhe kam qenë gjithkohës kështu në rrugë dhe ka qenë shumë e lodhshme. Si bëje vajtje ardhje Kruj Tiran ditë për ditë. Po thuaj se çdo ditë sepse më donte të kapja dhe shkollën, po dhe punën këtej. Dhe kam qenë vetëm në një moshë 15 vjeçare. Një djalë i ri me ëndra, okay. Dhe them drejtën nuk ka qenë fare lehtë, por sa vështirë është profesioni jot si fotograf tu në Shqipëri që ti të fitosh të ardhurë ose të mira materiale. Hej, si jeni? Për të ndjekur më shumë video nga Më Lë Të Flas, klikoni tek ky linku këtu. Besoj se duhet të jetë diku këtu. Ju e shihni, besoj. Dhe mos harroni të bëni subscribe kanalin e Top Channel, okay? Love you.